Për vetëm 3 vota, Kosova nuk arriti të ndërsohet në organizatën e kombeve të bashkuara për arsim, shkencë e kulturë. 92 shtete votuan për, 50 ishin kundër dhe 29 abstenuan. Zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm i Kosovës Hashim Thaçi tha se megjithatë sot u konfirmuan mbështetja e fuqishme që Kosovës i bëjnë shtetet më të fuqishme në botë. Ishte një mbështetje fuqishme të gjitha vendeve perëndimore për Republikën e Kosovës. Një mbështetje fuqishme edhe në nëmra, një mbështetje fuqishme e vendeve tradicionale mbështetjes të Republikës e Kosovës, por edhe një reagim agresiv edhe një fushatë raciste të Serbisë duke fyër dhe të denigruar Republikën e Kosovës. Ne kemi fituar 3-4 betejë procedurale para prakisht, tani jemi ndarë jo sukseshëm me 2-3 vota minus, por ajo që është shumë rëndësi, si proces e kemi fituar, si një betej civilizuese e kemi fituar, ndërsa procedurale nuk ja kemi dalur. Pra sot ka fituar civilizimi, ndërsa lirish mund të themi se ka ngecur aroganca, primitivizmi dhe racizmi i Serbisë i mbështetur kësaj radhe edhe nga disa vende tjera që ende nuk i kanë njohur Republikën e Kosovës. Sipas Thaçit, betejë e Kosovës për antarësim në organizata ndërkombëtare nuk do të ndalet. Thot se Serbia nuk do t'i arrisë synimet e saj që Kosova të mbetet e izoluar. Natyrisht se në këtë drejtim qinësia mirë është para kusht për të vazhduar tutje në procesin tonë tarit e aplikimit dhe antarësimit në Interpol, të aplikimit dhe antarësimit në Këshillin e Evropës, për të aplikuar, për të ndërsuar, për të filluar procedurat e partneritetit për pashë, për të ndërsuar në NATO. Thaçi theksoj se për mos antarësimin e Kosovës në UNESCO, ka ndikuar edhe dhuna e përdorur nga opozita në kuvendin e Kosovës. A i qartësoj se Arabia Saudite dhe pjesa më e madhe e shteteve të gjirit arabik votuan pro antarësimit e Kosovës në këtë organizatë të rëndësishme. Ka pasur keq interpretime dhe keq prezentime në opinionin publik Kosovar, ndoshtë edhe nga gjunha arabe që nuk jenë përkthyer mirë dhe deklarimet e përfaqësuesve të tyre. Në fillim të sesionit të 38 të konferencës së përgjithshme të UNESCO-s, Serbia bëri kërkesë që të shtyhet kërkesa e Kosovës për antarësim në këtë organizatë, por kjo nuk mori votat e nevojshme të vendeve antare të UNESCO-s. Kërkesa e Kosovës për antarësim në këtë organizatë kësaj here u sponsorizua siç e dim nga ana e Shqipërisë, por pas dështimit që Kosova të bëhet shtet antar i UNESCO-s, kërkesa e saj për antarësim në këtë organizatë do të mund të vijë në rendi në njën nga sesionet e ardhshme të kësaj organizate që mund të mbahen tek pas 2 vjetësh. Për Radio Televizioni 21 nga Parisi, Besiana Krasniqi.